friends, welcome back to my channel. Ja ku jemi edhe për një ditë për para ditës Witches Party Halloween, kështë që të shojmë se si do t'ja bëjmë, qka do t'ja bëjmë, edhe si do t'festojmë nesër tomorrow, të si jemi një ku home alone. Për atë arsye, unë edhe me sot me 24, kom bërë disa ndryshime, disa dekoracione, dhe të shojmë se si do t'kaluim edhe sot do t'kemi një vlogët të cilët kom endukshu, kështë janë ma mirë nga qoha, edhe për atë arsye, edhe po stojmë jashtë të shi, është vra, nuk e di edhe sot a do të shkojnë në fakultet apo jo, po kështu që e kemi edhe nisër party! Hello, ja ku jemi këtu sot me 24 din, po fillojmë nga kuzhina ime, edhe je ku e mura edhe mëngjesin për sot, një byrek i mirë, një byrek i këndshëm, fantastik, kështët me djatë, si dhe përshkojmë tani me këqyrë, jashtë është shri, duat ju tregoj edhe jashtë, se si po bjanë shiku haki, që rini, tash të këqyrë. Shiko. Ja, shiko, si që varë kuhe, shiko gjitha ndi uj, fileta, gjithë kështët. Shiko, flita të tje, shipo bjen, shumë një ku o bajote, një ku e kitje, kështë që, ja, shipo. Se ja ku e kom dhejës këtu mbrenda grialicën për momentin, edhe jam duke shikuar snooker, kurse jani du me bo pastaj këtë një dekoracion për fall, të shohim se si po e bojmë, e po du me dekoru këtu, apshe nuk ka asgjë, shë që po du mi marrë diqka e me dekoru me bo një dekoracion me këtu, dhe të shohim se si po bojmë. Po hërë se pari pikqyjim snooker të cilën është duke luajtër, ua, edhe po e ha bukën e time. Ja tani i ku pëdojmë e me regullu këto dekoracionin të cilin është këto tamam për nesër, për tomorrow, për Halloween party. Kështu që së pari unë dua këto, ta vendosë këto, edhe nuk pëdi a me lonë këto, a me lonë dë një, kështu që unë këto po e mbushë me flita këto, edhe shumë gjitha flita këto po e mbuloj, shumë bukur po duket, edhe pastaj do e shohim se si do t'ja bëjmë kështët. Edhe kështët, edhe kështët, po edhe kështët. Prit qëto për mi largu një herë, për mi vendos një 3-4 fleta ndoshta këto kështët. Taman një dekoracion të bukur të bujmë, fleta e këto. Kështë, tashti, nuk përdi, a me vendosë këto, kështë, e po, a me këto, kështë, ja, oke, shiko, si të t'ja bëjmë, kështë, edhe një, shumë kesh po duket. Ja, dhe ku bu kështët, shiko se sa bukur e bona, taman këto du me lunë kështët edhe për Thanksgiving, dhe më thënë shiko me qirin, me këto, me pumpkin, këndej, me këto kështët, edhe shumë fantastike, në thëmë vetëm du me ndru qëto, me pru edhe një tjetër ma
të bukur, kështu që super. Domethënë kjo e largova edhe këto 2 milion që to, domethënë që shtatë rinj këtu, edhe fantastike, shumë një dekoracion I bukur. Kurse tani do të bëjmë edhe një dekoracion tjetër këtu. Nuk e di se këto me vendos këtu. E qito ku me lonën, nuk pe di. Kështë që une po mduke që qito me vendos këtu. Ndikon. E qito me largu. Qito me largu. Edhe qito me vendos qito. Qito me marën e me qit naton. Qështët. Vše këto këto edhe këto I kam diçka shiko e kam këto ok këto s'përdi qësh e mja vë këto këto jo këto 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 Edhe këto Këto Edhe qëto Shtë Të cilën po Ndose qëto Dikon Edhe që kjo qëto po Se di pse këto apelojnë Qështë Edhe këto kështë Kështu dekoracioni I bukur shumë fantastik mirë edhe nduke që përfundoj e gjithë që këtu mirë shumë super shiki shiki qa popa shio që me popjen akuma shiko fletat se kësi kam fillu me roa taman edhe fall Kështë që Sot se ti a do të mund të shku për sëri një fakultet Apo ju Se si po du këtë një Shtë një ka frim tjera Për momentin Kurse ja ku jem tani këto në dhomën time Dhe Sot nuk kom e kom regullu Unë e dhomën kështë që Shiko se si është kështë që Këto e kom largu Kurse këto edhe diqka të isha me marëm për svedi ku është nuk po muj me gjithën dhe më thënë që e kemi regullu poshtë ato së po muj me gjithë ku është nuk po muj mi largu që të gjona fotografia të Thanksgiving edhe me marë një gjo këtu Shiko, nuk përmoj me ditën Ku është Stuket janë përzi të gjitha Të gjitha Shiko, as këto nuk I kom largu E as dritat nuk I kom dhishë që Edhe që duhet me vendosën Qëto Edhe që duhet me vendosën Qëto Edhe Qëto me largu Nga që të, wow, edhe që të me dhezën, për me bo masuari asë. Okej, që shtët edhe këtu e kam ljon një gjo apëshë për me regullu këtu, në më thonë, sepse kur po fshin edhe këtu, edhe që të, që shtët kështu që. Të shohim se si pja bojmë edhe kaqë Qikon se si është për e tërkohën duke ra shi dhe është për mjaft shumë keqë ira po frynë është për shumë një kohë
Shko, e tërkohen, është vrant, shi, raining, kështë që shumë kjetë. Ja, ku është tani drika, të cilën më duhet me ngrëmë, po vetëm të ishtë tani ka nëzu, mbulesën e re, tamam, kështu për Thanksgiving, for fall, që me këto katrore të bukura, kështu, ngjyra, që të ngjyra të bukura, këto shumë fantastike të mira, pjo atat jam bërë gati, kështu, me këto lullet të cilët përshkojnë së bashku, me këto kështu të fantastike, edhe kjo hini këto, me këto, një kolor këto, e njësë, shë që shumë bukur, shumë mirë është. Ja, të janë në shua, këto në nëzi. Ko, i kemi shumë, më në fund, ja, koftori, në drut ku kanë, këto, në kjo, në shumë, shumë fantastike, në zonë vetëm i kemi lëshuar këtu në këtu poshtë. Janë ngrohtë, a shë? Sa mirë. Shiko po. Unë thëma në fundë sa di kemi lëshuar. Kurse të dyti katë ju. Ja, po i qyrim edhe këtu të rejat. Edhe këtu. Krejt, krejt pakës. Në thëmë vetëm ka fillu maja këtu. Për mundësi, por këtu po është ju, kështu që edhe këtu në dhe një randëzit, kryte eftoft, shumë edhe atje. Mëndëzi, të të ashtë dhe këtë dhele dhe këtu. Më të alëshu dritë një, a? Një, i këtë përkë si të të shkimë është. Mësë. Ja pra, edhe ku është edhe kjo video, saj përket edhe ditës e sotit me 24, before, which is day, të më thonë, për para ditës festës tonë shëqenisër, kemi një fest, kemi të shumë se si do të kalujmë, jemi së bashkë, vetëm unë edhe ju, edhe të shumë, apo kalujmë i gjithë ju që i pëlqen video të mija, bëni like, edhe bëni subscribe, për në fatë që ta video të mija, në kanalën tim në Aleksandr. Video. Kështu që tëng tëng edhe me kaq po përfundojmë, edhe shohim se si po a pi pëlqen apo jo.